Edhe pse standardi jetesës së qytetarëve dhe fuqia blerëse është ulët, me sa duket çmimi i karburanteve nuk njeh kufi. Vitet e fundit çmimi i kësaj lëndë djegëse ka psuar një rritje të ndjeshme, madje edhe të papërballueshme për qytetarët, të cilët e përdorin atë për mjetet e tyre të transportit. Më të ndjeshëm ndaj këtij fenomeni duket se janë shoferët e transportit publik, të cilët kanë thënë për televizionin Alpo se çmimet janë të larta në krahasim me ato të vendeve të Bashkimit Evropian. Veç të tjerash, ata janë shprehur se problemi nuk është vetëm çmimi i lartë i karburanteve, por edhe cilësia e asaj çfarë merr. Kohët e fundit është folur tepër për cilësinë dhe çmimet e tyre, por pavarësisht kësaj ai vazhdon të mbajë të njëjtën vlerë. Në krahasim me një vit më parë, çmimi i karburanteve ka qenë 160 lekë për litër, ndërkohë sot 1 litër naftë është 166 lekë për litër, ndërsa 1 litër benzin është 167 lekë. Shumë i shtrenjtë, ngrihet çdo ditë. Ja, kjo është punë s'ka fare, ja, siç ishte fugona të tërë, fukaralla ku madh. Lodesëm për bukë. Ndyshojmë se nafta nuk mund të ketë sasin tamam. Cilësia nuk mund të jetë. Ku e dim ne? Shtetit i kontrolloi këta. Po, kur kaloi marr aty me 1600 me 1620. Shqipëria renditet e 15-a në Europë për sa i përket shtrenjtësisë së karburanteve. Fuel Price, e cila publikon në mënyrë të përditësuar çmimet e naftës dhe benzinës në shtetet europiane, rendit Shqipërinë si një nga vendet ku qytetarët paguajnë më shtrenjtë 1 litër karburant. Por çmimi që ka kapur shifrat 172-174 lekë për litër, në të vërtetë nuk është çmimi real, pasi në krahasim me vendet e rajonit, brenda çmimit të naftës në vendin tonë, rritet edhe çmimi artificialisht nga taksa e makinës, e cila përpara 8 viteve ju shtua çmimit të karburanteve, duke sjell edhe vështirësi për përdoruesit e tij.